Telenovela e Mercatos që mban emrin Hamdi Sali do të vazhdojë të jetë tillë të paktën deri në minutën e fundit të mbylljes së Mercatos dimërore. Të njëjtën media gjermane bënin me dije se klubi Bundesliga 2 Eintracht Frankfurt ishte ndjeshëm i interesuar për të marrë shërbimet e sulmuesit Rapid Vienna, ndërsa të njëjtën mbrëmje dhe të premten paradite, versionet online të gazetave më të rëndësishme skoceze kanë bërë me dije se Glasgow Rangers vazhdon të jetë shumë i interesuar për të blerë 28-vjeçarin shqiptar, por klubi i njohur skocez po pret vetëm që të shes tek West Ham sulmuesin e vet Jeravic dhe më pas të nisë zyrtarisht tratativat me Rapid Vienna për Salihin. Faqja online e The Sun-it skocez ka patur të premten një lajm ekskluziv në lidhje me bomberin e kombëtarës Kuqezi, i cili kishte dhënë një deklaratë enkas vetëm për këtë media, ku ka shprehur hapur dëshirën e tij për të luajtur në kampionatin skocez, ndërsa pranoi se i shoku i tij ekipit që luan për Glasgow Rangers, Nikola Jelavic, i ka folur mjaft mirë për Rangersat. Un kam folur me Jelavicin në telefon dhe ai më ka thënë se Glasgow Rangers është një klub i madh dhe prestigjioz, por rrjedhoi un jam shumë i etur për t'u transferuar në Glasgow, pohoi Salihi, i cili vjoi më tej. Rangersat janë një skuadër e madhe dhe transferimi në këtë ekip do të ishte një hap i madh për karrierën time, deklaroi për The Sun-in skocez Hamdi Salihi.